me bë thirrje për këtij emisioni që secilit punëtor, sepse më shumë se punëtorët na nuk mundna me ditë, ata që janë direkt u përballë me çto. Me bën thirrje që me inicu çto raste. Shumë mirë thatë, me i raportu. Shumë mirë thatë jo nuk ka nevojë me dalë me emën, po edhe anonim. Pra mundet edhe anonim. Atë nëse kjo është mundësia aty ne mos me lanë sepse na po dëmtohen fëmijët tanë. Kto nuk është vetëm madje kena edhe raste tjera kur nuk e di kjo ndoshta nuk është ndaj rast ose ndaj që do të më përmend për të keq, po ka shumë raste kur për shembull nëse blen rroba, edhe thot ekip, po e zam një bluzë prej 15 euro në 10 euro. Nësa ku e sheh për funi letres me çmim, për një me ka qenë 10 euro. Veç që kanë bërë sikur reklama din, edhe kjo është një farë manipulimi. Kjo është mashtrim direkt me blesë, kjo është vepër penale. Që e konzësh atë letë, që do, ama kësë raste kom pa dhe vetë. është edhe vepër penale kjo, absolut, që si të vërtetuar që kjo është vepër penale, edhe për shta dhe bizneset nuk është që janë përballë me vepra penale të tilla, për shkak se mos ndjekje se nga njëherë nuk i din edhe pasojat e këtyre elementeve mashtruese, sidomos edhe gjithashtu edhe punëtorët, momentin që i shlyni afat skadencës, edhe ai mund të jetë përgjegjës për kryerjen e veprës penale. Pa, do të më njoftu dikush këto biznese që nëse vepron gjitash që kjo pasoja, ndoshta s'po tham që secili me pas një avokat vetin, po të paktën kur të marrin leje mu njoftu me pas diçka që mu njoftu çka kanë drejt me vepru biznesin e tyre çka jo.